Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në Argument Plus. Këto ditë Kosova po përballet me rritjen më të madhe ndonjëherë të çmimeve të produkteve më bazike të shportës së përditshme, gjë që ka krijuar panik dhe pasiguri tek qytetarët. Krejt kjo nuk është vetëm pasojë ndikimit të inflacionit global që ka shkaktuar lufta në Ukrainë, por edhe e manipulimit të çmimeve në treg. Qeveria reagoi ndaj këtij keqpërdorimi duke paralajmëruar masa rigoroze për të gjithë ata që manipulojnë me çmimet në emër të krizës, ndërkohë që ka marrë masa edhe për subvencionimin e bujqësisë për të siguruar prodhim vendor të produkteve strategjike. Në këtë temë sonte i ftuar në studio është ministri i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural zotri Faton Peci. Ministër, mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmbrëma, mersi gjej. Ajo që ndodhi dje me çmimet, sidomos me vojën që arriti deri në 3.29 cent, e po ashtu edhe i shumicës së çmimeve të produkteve tjera bazike, dha një mesazh të qartë se megjithatë qeveria duhet të marrë rol në kontrollin e çmimeve, ndalimin e zhvaqjes së qytetarëve nga keqpërdoruesit, nga bizneset që po synojnë të përfitojnë në emër të kësaj krize globale ekonomike. Po qeveria tashmë i ka ndërmarrë masat, ne bashkë me kryeministrin dhe ministrin Hajdari ne ishim në një vizit në njërin prej ndërmarrësve që merret me përpunimin e vajit dhe ato nga afër ne u informuam se cilat janë trendet globale të këtij produkti që është njëri prej produkteve që hynë në shportën elementare të familjeve tona dhe thjesht edhe mbi bazën e raportimeve të qytetarëve po edhe të inspektoriatit tregut të cilën në bazat ditore po i monitorojnë ecurinë edhe e çmimeve të produkteve ushqimore. Thjesht ne ishëm për të përçuar një mesazh për të pasur se cila është nga ofër e veprimtaria e biznesit në fjalë dhe për të pasur se cilat janë veprimet institucionale që duhet ndërmarrën për të përkaluar këtë situatë. Gjendja në të cilën po përballet jo vetëm Kosova, po e gjithë pjesa e tregut edhe bashkimet evropian, andaj edhe vendeve tjera të globit kisha më thonë. Thjesht është e disfavorshme për rrethonat që tashmë dihen, efektet objektive dhe globale që kanë ndiku në rritjen e çmimeve në bursën botërore, kryesisht vijnë si rezultat e rritjes së çmimeve të energjisë elektrike, po kohë të fundit kemi një rritje edhe si rezultat e efektit të luftës në Ukrainë dhe agresionit të Rusisë. E kjo pashmangshëm që ka shkaktuar një efekt të në tregun global, edhe mund të shoqërohet me aspektet të rritjes, por si do që tjetë, ne si qeveri nuk kemi qëndru duar kryq. Rritjes së çmimeve në burzën botërore, ju kemi kontribuar me një sër masash të do të duke ndërmarrë në këtë rast nëse plasëm specifikisht për Ministrinë e Bujqësisë, ne kemi ofruar një pako të përkrahjes për bujqit që thjesht është një pako dhe mundësi e pakuar ndonjëherë, për shkak se rritjes së çmimeve të inputeve bujqësore ju kemi kontribuar me një rritje enorme përkrahjes. Tash ne jemi të vetëdijshëm që Kosova ka shumë mungesa, fatkeqësisht në rast se analizojmë bilancin tregtar, po saqërisht për produktet bujqësore është tetë negativ. Vetëm vitin 2021, do thotë Kosova ka importuar dikon 970 milion euro produkte bujqësore. Të cilat do të kishim ujë të prodhojmë në vend, me mbështetjen e Rusisë. Si do të jetë. Edhe eksportet janë rritë, jo vetëm importet, për shkak edhe të një fluksit që ne kishëm pas periudhës së hapjes nga pandemisë dhe prezencës në numër më të madh se rëndom të edhe të diasporës, kjo e ka shkaktuar një rritje të kërkesës në treg. Ajo çfarë është e rëndësishme potencojmë është për qytetarët se në bazë të kontakteve dhe komunikime të vazhdueshme që i kemi me Komitetin e Biznesit, edhe me veprimtarit që merren direkt edhe të furnizimit të artikujve bazik, sikur se është gruri, vaj edhe të tjerat, thjesht në muajin e fundit kemi pasur një kërkes artificiale të nevojave tregut, që kryesisht ka arë se rëstati panikut ose pasigurisë për zhvillimet globale që pëndodhë. Dhe kjo thjesht, mandej, ka dhonë mundësin që edhe disa me shfrydzu rastin, kuptimin me rritë edhe artificialisht të çmimet, kretë kjo shkon në disfavor të qytetarit, të qeveria tashmë kanë ndërmarrë veprime dhe besoj që njëtat veprimet do të vazhdojnë në baza ditore, edhe thjesht ne apelojmë të gjithë qytetarët që të mos të kenë panik për shkak se nuk është situata alarmante në furnizimin me produktet. Apo e krijojnë vet bizneset këtë panik duke i zbraz raftat, duke i fryqë çmimet?
Megjithatë, qeveria nuk mund të shfaqësohet në këtë situatë, sepse i ka mekanizmat e vet për kontrollin e tregut dhe për gjobat. Sa inspektori keni në teren, inspektor të tregut? Numri inspektorve nuk është i kënaqshëm. Dhe në mesin objektivave të ngritjes e kapaciteteve në nivel institucional, do të thotë në si objektiv është edhe numri inspektorve, ne dhe kemi diskutu bashkë edhe me kryeministrin, ministrin Hajdari, që thjesht për një plan të rritjes e numrit të inspektorve. Qeveria nuk mund të shfaqësohet, por nikosisht qeveria dhe nuk mund të akuzohet për çështje që nuk i takojnë qeverisë. Këtë rast qeveria nuk vendos çmimet në përmarkete për shkak se është çmimi i tregut që ai që e përcakton, por megjithatë qeveria ndërhyn në momentin kur ne flitet në këtë situatë për çmimet e tregut. Edhe vetëm kryeministri tha se është çmimi më i lartë në botë, domethënë çmimi i vajit në Kosovë që ka psu ndryshim mrena një kohë shumë të shkurt, mrena disa minuta. Edhe ka ndërmarrje të veprimeve në nivel institucional. Edhe u tha se ka minister në marrëveshje të fshehtë të bizneseve, se si ka mundësi që të gjitha llojet e vajit, të gjitha cilësive, të gjithë importuesve, të bëhen me një çmim të njëjtë, kur e dim se çmimin e përcakton edhe cilësia. Dhe kjo u po thjesht që ishte një marrëveshje e fshehtë e bizneseve. Jo në këtë fenomen që veç u shpërfaq me krizën e përgjithshme globale. Si do ta menaxhoni si qeveri? Cila do t'jetë gjoba? Duhen veprime konkrete, gjoba konkrete, sa do t'jetë të larta gjobat për ata që manipulojnë me çmimet, minister? Dje u bëm një depo me 100.000 litra vaj, apo jo? Po, ministri nuk është ai, asni ministri, ma dhe asë kryeministri nuk e përcakton normat edhe sasin e gjobave që vendoset. Aja që farun po thamë është se institucionet nuk përrien dorë kryq, ne kemi po veprime që ndëthët i ndërmarë dje dhe do të vazhdojnë të ndërmerin taj gjithë atyre të cilët abuzojnë me shqetsimin qytetar kashi krizës globale të qmimeve edhe ndikimit në burzën ndërkombëtare. Thjesht, inspektorët e tregut, doganat, jenë duke i monitoru e curin edhe qmimet në të cilët artikuit, posaçërisht artikuit elementar, po furnizohen ose po futen brenda territorit të Republikës Kosovës, edhe mandej duke analizuar dhe marzhën e fitimit të operatorëve ekonomik edhe të bizneseve tregtare. Në raport me këtë, do thotë tashmë është fakti kryer që qeveria ka ndërmarrë veprime, edhe thjesht institucionet e rendit edhe drejtësisë kanë ndërmarrë veprime, se cilat do të jenë gjobat. Ajo që dihet është që gjithata që kanë është konstatuar, është vlerësuar, ka fakte që kanë abuzuar me çmimet. Nga domosdoshmërisht mundet në lidhje vetëm me një biznes ose një operator, por me papërjashtimisht për gjithë ata që thjesht tentojnë të shfrytëzojnë një pasiguri, edhe që tentojnë të krijojnë edhe monopol, ata do të përballen me institucionet, në këtë rast me organet e rendit edhe ndjekës, por edhe me siguri se ata do të shqiptohen gjoba, se cilat janë shqitimi i gjobës, do të është çështje që përcaktojnë inspektoratet dhe mekanizmat e drejtësisë, gjykatat në fund. Nuk më takon mua si ministër të flasë se cëla dhe tjetë niveli i gjobave që mund të shqiptuat. Por ajo, me gjithat mos të besën për e përmend, që përveç pjesës e veprimeve, përveç veprimit të inspektoratit tregut, bashkëpunim me doganat, policin, edhe gjykatat që tashmë kanë ndërmarrë veprimet, ne kemi ndërmarrë të gjitha veprimet në nivel institucional me aspektin e ofrimit të përkrahjes për bujqet dhe fermeret tonë, për shkak se kjo situatë... Para se të flasim për subvencionet, është e qartë se qeveria nuk i cakton çmimet, është autoriteti regulativ i konkurrencës aj që mirët, por nuk e di, është duke funksionu aktualisht kjo autoritet. Ledhen për apakët të qeverisë dhe thëtë kemi pasur propozime për plëtsimin antarëve të Komisionit të Konkurrencës, edhe besë që shumë shpejt do të funksionalizohet, po edhe në munges të Komisionit të Konkurrencës, me aftën një koordinim edhe bashkëpunim mes inspektoriatit të regut, doganës edhe institucionove të rendit edhe të ndërmjën të gjitha veprimet. Natyrshëm që kjo nuk nërkupton që mungesa aktuale e Komisionit të Konkurrencës është diçka pozitive, por me gjithat, veprimet e tila abuzive mund të raportohen edhe ex officio dhe nga vetë qytetarët dhe organet kompetente i trajtojnë, ma dje edhe mbi bazën e legislacionit aktual në Kosovë, thjeshtë veprimet e tila vlerësohen që janë të denushme dhe janë të denushme dhe me kodin e procedurës penale në Republikën e Kosovës. Ka pas kritika të ashpra dje edhe nga opozita,
duke ju konsideru me një farë forme si komisar të moralit, po ju një qeveri që merë veprime konkrete për ta zbut situatën me politika progresive, për ta zbut situatën në për të cilën po kalon vendi ju në si pasoje krizës përgjithshme globale ekonomike, ma dje Partia Demokratike erdhe dhe me disa rekomandime konkrete, duke kërku heqen e akcizës për naftën, heqen e të vëshës për import, të produkteve bazike, po ashtu edhe të prodhimit të, për këto produkte mbranda vendit ton, për lëndën e parë, për prodhuesit. Sa jeni tuke i shqyrtu këto mundësi që të hiqet akciza, sepse ka pas, e di që nuk është në dikasterin e ministrisë që ju utheqni, po si ministri, si qeveri komplet, edhe të hiqet se të vëshës për mallrat esenciale dhe për lëndën e parë prodhuese. A është gjithje kjo? Tash, propozimet nga opozita, nga shoqëria civile, gazetar, gjithë dhe herë janë të mirësarë dhe mirë pritura, por bazë veprimeve të djeshme të qeverisë, unë sot nuk dëgjova ndonjë propozim ose ndonjë reagim të opozitës, me sigurisë ata edhe sot dhe ta mundën me qenë të knaqën, se ju vetëm veprimet institucionale që jenë dërmarë, karshi tentatives për të kriju dhe të qmimet të tila artificialisht të ngritura, por një kosisht, po besoj që opozita edhe e kanë ndjek edhe konferencen time si minister, bashkë me kryeministrin, ku kemi lancu një pakot të veprimeve institucionale, qeveritare të Ministrisë së Bujqësisë, ku përkrahja do të jetë përkrahja më e madhe e arritur ndonjëherë për sektorin e bujqësisë, e ku ne thjesht i kemi ofru vetëm në kategorinë e subvencioneve, duke mos diskutu, mos i përfshijmë këtë rast, në grantët 50 milion euro, edhe ku rritja për këto produkte strategjike, për shkak se thjeshtë në proces të hartimit programit kemi marrë parasysh gjitha deficitet edhe importet që i ka Kosova edhe me qëllim të stimulimit të veprimtarisë bujqësore dhe stimulimit të qytetarëve tonë që mos ta lënë tokën dirin, thjeshtë ne kemi bërë një rritje kaq të madhe substanciale në përkraje të fermerëve. Tash imagjino, në rast se opozita në këtë rast ju përmendë Partinë Demokratike Kosovës që ka pas një pesh të madhe në aspektin e drejtimit institucionëve specifikisht edhe Ministrinë e Bujqësisë, ku bën pjesë edhe lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, që dikon afër 10 vite kanë drejtu me Ministrinë e Bujqësisë, për ato 10 vite të drejtimit saj në Kosovën e Pavarur, nuk po flasim as periudhën e administratës së Mikut, nuk kanë kriju as para kushte për zhvillimin e sektorit bujqësisë. Nuk kanë zhvillu as produkte strategjike dhe bazike që janë garantës e provintarisë vendore dhe që kryon mundësin që thjeshtë Kosovë të mos përbalet eventualisht në një periudhë të krizës me funizimin me produkte bazike. Në këtë rast, të zëmë në rast se përkrahje për grurin në vazhdimësi ka qenë 150 euro për një hektar, ne kemi subvencionu tash për vitin 2022, 120 euro për hektar, 150 euro për plehrat artificiale, për plehrimin pranverorë, përshka kësa i vjeshtorë dhe se ka ndodhë, e kur ka ndodhë edhe mbjellja edhe plehrimi vjeshtorë, qmimet nuk kanë qenë ato që janë sot, kanë qenë duk shumë atullëta, po për kundër kësaj, ne kemi përfshiju të përmendë në qështjën e lirimit nga akciza, ne ekskluzivisht këtë e kemi bërë për fermeret edhe për bujqit, është veprimi i parë që në Kosovën, pas luftës ku institucionet vinë në përkrahje të jashtë zakonshme për bujkun, për fermerin, edhe në kompenzimin e vlerës e akcizës për naftën, por edhe njëkohësisht edhe për plehrat artificiale, madje edhe këtë e kemi kategorizu, do të përkraja me e madhe është për grurin, për mande edhe për produktet e tjera, se që është misri, patatja dhe fasulja, që në një situatë mungesis eventuale në treg për produktet bazike, thjesht mundën me qenë edhe si produkte zavendësuse për nevojën e konsumit ditorë. Thjesht dhe tëtë një pako e veprime dhe ofrimi 50 milion euro për subvencionet për prodhusit tonë, unë mendoj që kam e pas impakte dhe kam e do një rjedhë të re edhe ne përpënojmë në gjitha drejtimet që të avancojmë, jo vetëm rritin e përkrajës, por edhe rritin e kontrolet edhe rritin që të kemi dhe tëtë prodhimtarimat knaqshme. Në këtë drejtim, në rrasë e flasëm krejt në regullë që opozita kritikon, në fundja ajo është misioni dhe detyre asaj, po në përndoj me juve të zëmë vetëm një statistikë dhe të dhonë të kaluarën Kosova ka prodhu vaj për produktet ushqimore. Aktualisht në kemi vetëm një afarist ose një biznes të cilë i meret jo me prodhimin direkt në këtë rrasë me përpunimin, përshkak se
vajnë e pa përpunuar e sjell nga importi, edhe fatkecish ne nuk kemi ose një numër shteti vogël i tokave që në Kosovë për këto periudhën 20 vjeçare është kultivu lulledielli. E aktualisht Kosova ose vitin e kalum, se aktualisht nuk ka të mbjella, po vitin e kalum Kosova ka pasë vetëm 40 hektar të mbjella me lulledielli. Dërsa unë kam po këtë analizin e bilancët tregtar dhe kam po që në brenda vitit 2021 ne kemi importu dikun në vlerë monetare rrëth 30 milion euro vaj ushqimor, ndërsa nevoja e tregut ose në rrasë e marëm nevojën e sasis për hektar që mundet me prodhu një hektar lulledielli është dikun 2000 kg për hektar. 2000 kg lulledielli sjellin dikun 1400 litra vaj, e në rrasë se këto e përpjestojmë me bilancin tregtor, atëherë Kosovës i duhet 16.000 hektar lulledielli për të mbulu nevojën e tregut kosovar me vajnë. Por fatkeqësia është që fatkeqësisht në nga vizita që dje e realizum bashkë me kryeministin, thjesht ne e pamë që madje nuk ekziston edhe as mekanizmi i prodhimit nga fara në vajnë jo të përpunuar, për shkak se duhen do të thotë dy cikle për të deri tek përpunimi i vajit final ose produkti final. Prej farës së lulledjellit prodhohet përmes mekanizmit edhe teknologjisë vaji pa përpunuar, andaj vaji pa përpunuar shndërrohet në vaj të përpunuar për produktet edhe për frezat. Do të thonë e qartë Kosova nuk mund këto argumente, kret këto argumente unë i thash që në kuptimin që thjesht për këtë periudhë kohore, thjesht është dashur të punohet që të stimulohet më shumë produkte strategjike për nevojat elementare të produsëve tonë, sikur se në këtë rast ne kemi ndërmarrë veprime edhe kemi përkrahur në mënyrë substanciale në masën 216% rritjen e përkrahjes për grurin, por mandej edhe në sektorin e perimeve të azon, e kemi rrit në mënyrë enorme për shkak se do të kemi një rritje prej 119%, për shkak se edhe në kategorinë e perimeve nuk qëndrojë mirë, edhe gjitha këto nevojat e tregut, në gjitha veprimet që unë si ministër për ndërmarr, Ministrinë e Bujqësisë kanë vetëm një synim, rritjen e prodhimtarisë, përkrahjen e fermerëve tonë që të rrisin kapacitetet e tyre prodhuese, me qëllim fillestar që të mbulojnë fillimisht disa nevoja elementare të tregut të mbrenshëm, e pse jo të vazhdojmë përkrahjen edhe në aspektin e rritjes eksportit. Po megjithatë këto kultura bujqësore, cilat ju do t'i subvenciononi, do t'i kemi të gatshme vetëm pas 5 muajsh, për afërsisht. Qka tash, në këtë moment? Qfa, veç më së më thuni që qeveria do të më ndërmorë veprime me rritë grurin mashpejt? Jo, absolutisht. Po them, qka, nga e kemi importit? Dije që Rusia dhe Ukraina janë përgjegjës për pothuaj se 30% të eksportit botëror të grurit. Tash të Ukraina me një vendim, me një dekret, ka vendosë që mos ta eksportoj, përshka të parandalimit të një krize humanitare brenda shtetit të vetë, e cila po balafaqohet me luftë dhe për nevojat e qytetarve. Po ashtu edhe Rusia e ka ndalë eksportin, po ashtu edhe Serbia. Sa kemi importuna si shtetë nga këto tri shtete? Sa kemi qenë të mbarën nga eksporti i produkteve të caktuara nga këto shtete, qoftë gruri, qoftë vaj, qoftë produkte tjera esenciale? Ne nuk kemi pas një varësi, ose në bilancën tregtar nuk kemi pas një numër të konsiderushëm të importeve prej Rusisë dhe prej Ukrainës, në rrasë e flasën për grurin. Dhe thëtë gruri dhe mjeli nuk ka orën Kosovë nga Ukraina, kryesisht ka orën nga vendet e rajonit, ka orën nga Serbia, nga Bulgaria. Ose në rrasë e flasën të azon për vajnë, ne kryesisht importin e kemi nga Bulgaria, Italia, Greqia dhe Serbia. Nga Shqipëria? Nga Shqipëria, ma shumë kemi vaj, dhe thëtë nuk kemi vaj të lulledilit, janë vajrat të tjerë, dhe thëtë të produkteve të tjera. Këtë asë vaj ullire dhe disa produkte tjera janë ma të theksuara. Por, si dhe që tjetë, pavarësisht që ne nuk kemi pas një bilanc të rektar të drejtë për drejtë për këto produkte strategjike, normal që marë për bazë që tregu i tjune produkte dhe të grurit edhe të vajt është, do më thëmës, nga vendet ku është të vatra e krizis aktualisht nga Ukraina dhe nga Rusia, natyrshëm që e fështirëson ose rritë berzhën e qmimit për këto produkte, për shkak se
ai tregu në të cilën çdo konsumi i tregut e kërkon pjesën e nevojës. E në anën tjetër, në momentin kur ka një shkarje të tillë, rritje të çmimit, qoftë energjisë, por edhe të luftëve, kjo pashmang shumë e ka një pjesë të ndërveprimit e Kosova nuk mundet me qenë imune. Arsyeja pse nuk mundet me qenë imune është për shkak se ne nuk kemi arritur që të krijojmë kapacitetet prodhuese që mbulojnë nevojën e tregut vendor. E në këtë rast, ne unë thjesht po elaboroj edhe mbi bazën e diskutimeve që i kemi pasur ta zonë me shoqatën e mullizve, ata e kanë spjeguar shumë mirë që në muajin e fundit kapacitetet e tyre përpunuese, këtë rast blurja e grurit në miell, ka qenë 3 fishi deri në 4 fishi në kapaciteteve të rëndomta. Që nën kupton që kërkesa agregate, kërkesa qytetare për furnizim me miell ka qenë 3 fish deri në 4 fish, e kjo kryesisht për shkak të nivelit të diskutimeve, lajmeve që po qarkullojnë dhe qytetarët kanë shprehur interesim që të krijojnë rezerva. Po këtu kapacitetet e më shumë se 80 mullindive në nivel të vendit që kanë punu me një kapacitet 3 fish ose 4 fish, si pas përfaqësuesve të shoqatave, thjesht ata interpretojnë që qytetarët vetë se i kanë marrë në mos të madhe rezervat për 3 muaj të arshëm, ndërsa mullist me të njëjtin kapacitet kanë mundësinë edhe për 2 muaj të arshëm me vlu rezervat edhe deponit që e grurit që i posedojnë. E kjo pashmang shumë që në ndërkohë deri sot konsumojnë këto pjesë të rezerva tek mullist edhe tek operatorët ekonomik të kësaj fushë primtarie, ne nuk po qëndrojmë indiferent karshi kësaj situate dhe jemi në komunikim edhe me vendet mike për të siguruar dhe përveç operatorëve ekonomik që kanë pjesën e angazhimit të tyre, edhe thjesht ne do të bëjmë përpjekje maksimale që të sigurojmë sasitë të caktuara edhe nga vendet të caktuara derisa ne të shkojmë tek pjesa e korrikut kur të fillon sezoni korrëshirëve, korrëshirët nuk do të fillojnë vetëm në Kosovë, pavarësisht që ne nuk e mbulojmë në tërsi nevojën e tregut, po korrëshirët do të vazhdojnë edhe në vendet e tjera. Edhe në këtë mënyrë mendoj që nuk ka vend për panik, nuk ka vend për shqetësim. Atë pse nëse ka rezerva të mjaftueshme, për të paktën edhe 5 muaj, apo jo, ministër, kështu janë kalkulimet. Po, atëherë pse po ju bëhet thirrje qytetarëve me kthy miellin në përfura? Ideja kryesisht do të thotë ka qenë që thjesht kjo kërkesa, mesazhi që ka dhënë kryeministri, për shkak të nesër në takimin e përbashkët me kryeministrin e shoqatën e mullizëve dhe thjesht ata sqegonin se si numër i madh i familjeve po depozitojnë rezerva për muaj të tërë, edhe mesazhin që deshi kryeministit të më shumë se që mund të konsumojnë ndoshta. Po, mesazhi përmes cilës kryeministi dëshiroi ta përqejë tek qytetarët e Republikës është që kryesisht të shfryhet, le ta themi, kjo kërkesa artificiale për konsum për te nevojave të tyre që mund të jenë për 2-3 muaj të arshëm. Dhe në momentin ku ne nuk do të kemi një rritje, përshkak se edhe përfaqësuesit e shoqatës mullëzve treguan që dikun për një javë ka pas edhe kolonat e qytetarëve që kanë shkuar dhe kanë shprehur interesime për të marrë miellin, po aktualisht do thotë kjo kërkesa vetë se ka filluar trendin e rënies. Kjo ndoshta edhe për shkak se ta zëm raste flasëm për naftën që në berzën globale ka pas një rritje ndoshta më të lartë në le ta themi në dekadat e fundit. Megjithatë në dy ditët e fundit berza globale e naftës tashmë ka filluar trendin e rënies. Edhe po besoj që fillimi i trendit e rënies në rast se vazhdon, unë nuk e di se a do të jetë e tillë apo jo, por megjithatë dy ditët e fundit janë inkurajuese. Në rast se vazhdon trendi i rënies të çmimit të naftës në berzën globale, ajo ka efekt domino mandej edhe tek kultura tjera që nuk kupton edhe për artikujt elementar bazik për familjet tona. Minister, flasim për çështjen e subvencioneve, veç që janë nda 50 milion euro për subvencione mbujtësi, 5 milion shkojnë për naftë. Keni thënë që nuk do të mbetet asnjë plan betokës pa u punu, i përmendët disa kultura bujtësore që do të mbilen, që do të subvencionohen. Flasim pak për përzgjedhjen e fermerve. Si do të bëhet aplikimi për përzgjedhjet e fermerve? Çfarë kushte duhet të plotësojnë për subvencionim? Edhe sa do të mbikëqyrët ky proces, sepse e dim se janë njësër arrestimësh e procesesh gjyqësore për keqpërdorim të subvencionave në bujqësi në të kaluarën. Sa do të jeni vigjilent që paraja të shkojë në vendin e duhur dhe për kulturën
konkrete. E para është të rëndësishme dëshna të spjegojmë për qytetarë, përshka të kom mali numër të konsiderushme të e-mailëve, ku kërkojnë spjegime se si dhe të bëtë kompenzimi e për naftën edhe për plerat. Kalkulimin e kompenzimit të naftës dhe të nuk dhe të ketë një form të veçantë kur fermeri shkonë dhe furnizohet tek me karburante, po thjesht ne kemi bërë një kalkulim se sa është kostaja financiare për një hektar, edhe atë kemi përfshi pjesën e 36 cinshin për një liter, duke përfshi për këtë edhe ka dalë që për në gjithë hektar një fermer dhe të merë në momentin kër e aprovohet kërkesa për subvencion, dhe të merë shtes 54 euro për një hektar të mbil. Ta shvarsisht sa numri, sa është sasia e hektarve, dhe të thëtë ajë dhe të kompenzohet me plus 54 euro shtes për se cilën hektar të mbil. Se kush janë fermerat që do të përfidojmë, ne jemi interesu që edhe të thjeshtësojmë njërën e aplikimit. Njërë aplikimit rëndëm do në nivel të komunave, do të thëtë në nivel të komunave fermerat bëjnë aplikimet. Ne jemi interesu, vitën e kalumë kemi pas disa kriterë ma rigoroze në proces të aplikimit, arsyja pse kanë qenë kriteret ma rigoroze është që gjendja në ministri ka qenë të jetë rëndume. Aspekti tjetër i disa kriterive ma rigoroze ka qenë ju ndërlidh përshkak se ne jemi imponu, përshkak gjendjes në të cilën jemi përbalë fermerët nga efekti pandemisë edhe ndikimi që ka pasë, që me gjithë kusht të kemi programin vjetor të përkrajës edhe kemi realizu, po pavarësisht asaj, ne unë si minister ka marrë një raport të vlerësimit të auditorit, ku vlerësimi për mënyrën e qeverisjes në kalumë ka qenë të jetë negativ, edhe ne përveç përkrahjes për fermerët kemi qenë të interesum që substancialisht të përmirësojmë nivelin e qeverisjes. Nuk kemi mujtë me shkumë në një program të azom në muajt e parë, në 2-3 muajt e parë, prej majo se qeshorë, derisa nuk i kemi bërë shlyrin obligimeve, edhe një kosisht derisa nuk kemi siguru mjetët financiare. Kemi siguru mjetët financiare dyherë me vendim qeveritarë, dhe mandej kemi botë mund shumë shpallën e programit. Aktualisht jemi në një situatë matë favorshme, përshka këse për herët parë ne arrim që të bëjmë hapjen e programit edhe shpallën që do të djetë brenda pak ditësh, ku do të kemi komoditetin, le të themi, që të jemi ma vigilent edhe në proces të aplikimit, vlerësimit administrativ edhe kontrolës të ra. Është të rëndësishme të potencohet që në Kosovë... Qarë kushtet të plëtsojnë, qarë kapacitet e produse duhet këtë një fermer, qa duhet të garantojaj për të përfitu një subvencion? Nuk duhet të garantoj asgjë, a i thjeshtë duhet të aplikoj në proces të aplikimit në nivel të komunave, a zonë vitin e kaluar për si përfaqët në 10 hektarën i kemi kërku një kontrat e notarizuar. Këtë vit nuk do tjetë kjo pjesë e kontratës, ma dje nuk është e përfshim tashënimi në fazën kur zimi administrativ është në pjesën e diskutimit publik, po me gjithat nuk i kërkuj ma dje as fletat poseduse, po thjesht vetëm me proces të digitalizimin. Do të thotë, si cili fermer në komunë shkon e digitalizën hapsiren e tokës, edhe me atë proces të digitalizimit është dëshmija e mjaftushme, por nikosisht kemi kërku me qëllim të evitimit të paregullësive që si cili fermer të ketë një deklarat të zotimit që pjesa e aplikimit të cilën a e realizën është reale dhe se do të ushtrojnë këtë veprimtari. Ne qysh tash kemi fillu përgaditit përshka këse do të realizojmë një aspekt të kontrolit ma të lartë ndo njëherë, përshka këse rritja e përkrahjes financiare. Kjo rritje shumë e madhe që është realizu, e që unë si ministre dina të jeti letësum, shpirtnesht që kemi arrit që të kryojmë një përkrahje kaqtë madhe për fermeret këtë vit, do të shëqërohet edhe me rritje të kontrolit të punimeve në vendin e nxarës për shumicin e kulturave bujtësore. Një kosisht, unë sinoj që prej javës ashme të filloj një round të vizitave në për komuna, edhe do të kërkoj edhe nga kryetarët e komuna dhe thjesht përkrahjen në proces të vlerësimit, ndarës e të dhenave për gjithë fermerët, për të gjitha statistikat, për gjitha kulturat bujtësore, sa ka të mbjellora, si cila komun, për si cilën kulturë bujtësore, për si cilën therm, për shkak se për shtypja dhe vlerësimi e më është që nivelli i koordinimit të komuna me Ministrinë e Bujtësisë kanë funksionu sikur se me qenë shtetet ndryshme. Kjo nuk guxon të tolerohet dhe ne do t'i ndërmorëm një mori veprimesh edhe do të koordinohemi ngushtë edhe me komunat për shkak se niveli i koordinimit, i raportimit edhe i ndarës e informacioneve duhet të jetë i dyanshëm me qëllim të eliminimit të paregullësive që
kanë ekzistuar të kaluarën në sektorin e bujqësisë. Para disa muajsh u patët një incident me deputetën e PDK-s, Ganimete Muslion, pikrisht për çështjen e subvencionimeve për atë çfarë ju ngritët si shqetësim për keqpërdorimet që janë bërë në të kaluarën nga qeverisjet e kaluara në me subvencionet. Ajo ju ka padit për shpifja, apo jo, a është kështu? Ju thot që unë kam pas incident, unë nuk besoj që ka pas incident, unë jam sulmuve deputetja në fjallë. Edhe një kusisht pas sulmit që ka realizuar, kanë të thot ka paracit një tip, le ta quajmë të thot, ankesë ose kërkese që thjesht që po akuzoni pa bazë. Po akuzoni pa bazë. Për keqpërdorim të subvencione. Po jo, do thot tema e diskutimit kanë qenë grantet, jo subvencionet. Edhe vendimi im për anulimin e pjesëshëm të një shpalle në të cilën ishte realizuar para se të isha ministër. Edhe në procesin e sipër unë kam marrë një vlerësim të auditorit, po edhe informacionet e tjera që mënyra e hapjes, mas pari përgatitjes së kriterëve, më ndaj mënyra aplikimit, nuk ka qenë mënyrën më të mirë. Edhe thjesht unë kam intervenuar për dy arsye, e para për të evituar parregullësitë eventuale dhe nikosisht për të orientuar mjetet në kategorinë e subvencioneve për çka fermerët ishin të jetë në nevojë. Edhe një diskutim i tillë do të ka pas atë epilog, po nuk e besoj që thjesht... A ju ka padit apo nuk ju ka padit? Po, unë kam pas... A keni ndonjë ftesë nga gjykata? Nuk kam ndonjë ftesë derin këtë fazë dhe çështja është që ajo do të ju ka drejtuar institucionet të drejtësisë, po në këtë rast në rast se unë do të isha prokurori i rastit, nuk e di se si do e trajtoj anë kuptimin kur dikush shihet ekzistojnë xhirimet edhe filmimet që sulmohet e sulmuesi nikosisht edhe krijon një padinë institucionet të drejtësisë. Kështu që do të jem kurdo që institucionet të drejtësisë në kontakt. Jo, nuk keni padit për këtë sulm që po. Jo, nuk kam bën padi për shkak se thjesht deri në këtë fazë mund do këtë e kotë që ta zonë të ullëm edhe të ndojnë një kohë për diçka që thjesht është çështje koti, po kjo nuk nënkupton që në rrasë se të ndohet në format të tila, fillimisht të sulmit e mandej tentatives për mes një padije me denigru thjesht personalitetin edhe funksionin dhe punën që përbëjmë si në bëjësis, kjo nuk nënkupton që unë nuk mundet të kundërvine me një padit të rabës. Po thjesht në derin këtë fazën kom lërsu që nuk ja blinë edhe është humbje kohë që thjesht të ndoj një pjesë që muar të kohës që ja dedikoj drejtimit Ministrisë Bujqësisë shërbim të fermerve për një tentativë për të qenë aktual në diskursin ditor politikë ose për tentuar të marrë një grusht vota, thjesht impenimi dhe interesimi e mërë që të angazhojmë maksimalisht në drejtimin e Ministrisë Bujqësisë edhe më doket që e tepërt të azon me nda një orë, me dediku dhe thëtë veprimeve tila përshka këse thjesht nuk jam andej në rolin tim përshka jam i dediku më dhe interesu, se ndryshë nuk dhe të arrija që të hartoja një program kashtë mirë për bujqit dhe fermere që kemi hartu për këtë vetë. E qartë, para se të flasim edhe për pjesën e gruanteve dhe për listën guxoje cila është zyrtarizu si parti, do të shkutemi për një blok të shkurtër të marketingut. Themi sërish pra, do të asim pak edhe për qështjen e granteve për bizneset. Cili do tjetë programi granteve për vitin 2022? Po, shumë shpet, dikun për 10 dit ose mas lartit 2 javë, ne do të aprovojmë edhe programin për grante. Edhe hartimin e programin për grante, si kurse edhe hartimin e programin për subvencione, ne thjesht e kemi bo një analizë kogja thellë ndër sektoriale, duke po fillimisht cilat janë nevojat, po edhe një kosisë cilë do tjetë impakti i zingjirit ose efektit multiplikativ që mund të ketë në ekonomi. Këtë rrasën bëbazën e këti vlerësimi që e kemi realizu në kabinet, po bashkë edhe me zyrtarë tjertë të ministrisë, po edhe ekspertë që kemi angazhu të jashtëm, ne kemi vlerësu se janë disa veprimtari, ose disa masa që duhet me ndërmarë që mundet me edhe një impuls të ri zhvillimit rural në nivel të Kosovës. Në këtë rrasë vlerësimi im është që sektori agroturizmit nuk ka qeni përkrahën për këtë periud, dhe se unë besoj që ka një potencial Kosova që të promovoj
jam vetëm të rinë agroturizmit, për shkak se efekti zinxhiror që mund ta ketë në zonat e caktuara, posaçërisht në zona më të larta, është jetë pozitiv, inputet bujqësore që thjesht fermerët mandejnë zinxhirin e tyre mund ta kenë një adresë ku thjesht në produktin fillestar e ofrojnë të këto vetëmtari që merren me agroturizëm do të jetë lehtësim i madh për ata të cilët për gjithë fermerët. Nikosisht duhet punojmë që në nivel të vendit ta kemi një nivel më të balancum të zhvillimit, këtë rast posaçërisht në rast se flasim për zonat rurale dhe zonat urbane. Në Kosovë sikur kemi vërejt një trend të rritjes posaçërisht periudhën e pas luftës të migrimit prej zonave rurale në qytet, edhe por tash sikur kemi një trend të rritjes së rikthimit posaçërisht në veprimtari qoftë biznesore po edhe për jetesë nga qyteti në zona më të qeta dhe më të pastëta. Edhe në këtë drejtim unë shoh një potencial dhe mundësi të zhvillimit të ekonomik të Kosovës dhe për këtë arsye ndoshta pjesa më e rëndësishme e përkrahjes në kategorinë e grantëve do t'i dedikohet veprimtarive të agroturizmit për shkak se efekti zinxhiror edhe për inputet bujqësore edhe ndihmë fermerëve edhe zhvillim të zonave rurale do të ketë efekt pozitiv dhe në këtë drejtim po besoj që kjo mundet me pas ndikim edhe në aspektin e punësimeve të qytetarëve që jetojnë ato zona. Pashmang shumë ne kemi diskutuar edhe me disa kolegë tjerë të ministrave që thjesht në vitet, do thotë këtë vit, po dhe vitet e ardhshme, që të kemi një ndërlidhje edhe në aspektin e investimeve të zonë. Zakonisht investimet në agroturizëm duhet ta kenë edhe një pjesë të ndërlidhjes edhe me monumente të rëndësishme të trashëgimisë kulturore, por shumë rëndësishme edhe aspekti i promovimit të turizmit malor. Është e rëndësishme edhe krijimi i disa stizeve të ecjes ose të vaprimit në këto zona në këtë mënyrë që thjesht qytetarët thonë momentin që të vendosin që të shkputen nga qyteti, të vizitojnë një veprimtari të agroturizmit, të ushqehen me produkte bio edhe me përmbajtje më të rëndësishme proteinike, për shkak se për mësimeve të shumta që na ka dhënë pandemia në këtë periudhë është që thjesht interesimi edhe në trendin global për një ushqyeshmëri të mirë thjesht ka filluar që promovohet më shumë edhe agroturizmi edhe produktet e cilat rriten në një ndalësi më të lartë bidetare për shkak se këtu më shumë kanë përmbajtje proteinike sesa përmbajtje yndyrore që vlerësohet që janë më pak të shëndetshme për sigurinë ushqimore dhe për sigurinë e qytetarëve të Republikës. Përveç agroturizmit, normal që do të përkrahme edhe kemi në plan që të krijojmë përkraje edhe për ofrimin e pikave grumbulluese për pemë dhe perimet. Fermerët tonë përballen me disa vështirësi, posaçërisht nga procesi i prodhimit deri tek procesi i plasimit të produkteve. E jo rrallëherë do të thotë pikat grumbulluese mund ta kenë aspektin e lehtësimit edhe garantimit të tregut, po nikosisht edhe mund të shëndru si një katalizator garantimi garantimit të tregut qithmonë është problem tek ne fermerët qithmonë anë kohën se s'kanë ku t'i shqesin kulturat e tyre bujqësore. Pikërisht duke marrë parasysh këto kërkesa të drejta dhe ankesa të fermerëve, ne kemi vendosur njërin prej masave do të jetë përkrahje dhe stimulimi për pikat grumbulluese, në mënyrë që një pikë grumbulluese thjesht ta ketë të kontraktuar a priori një numër të konsiderueshëm më 10 edhe qindra fermer që produktin e tyre do ta kenë garantuar me pikën grumbulluese, mandej pika grumbulluese do të kujdeset thjesht që të gjej tregun qoftë me qendra tregtare, qoftë me bizneset më të vogla, po pse jo edhe të gjej tregjet e tjera për eksport, posaçërisht me vendet e rajonit. Ta zëm në sektorin e perimeve posaçërisht, nëse krahasojmë ta zëm bilancin tregtar me Shqipërinë, thjesht ata sezona e Shqipërisë, po edhe Maqedonisë është më e hershme, ndërsa piku i prodhimit të tyre bie në momentin kur ne kemi pikën e prodhimit. Po përveç kësaj, ne kemi hartu një tip veprime që synojmë të realizojmë bashkë me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, që në fazat e caktuara thjesht e përdorim edhe disa masa mbrojtëse në fazat e caktuara për produsit. Ta që veç eksistojnë marveshjet ndër qeveritore. Për produsit tonë vendorë që thjesht ata ta kenë mundësin edhe një masë mbrojtëse, po nikosisht krimi këtë një pikave grumbulluese, për bashkë me edhe frigorifer, do të krijojnë mundësin që jo do mos dëshmërisht fermeri të bëj shitjen e produktit në momentin e pikut ose mbi prodhimit, që zakonisht shënon rënien e çmimeve, po ata të shesin produktet e tyre
në një interval kohor që është më e përshtatshme në plasimin e tregut. Do të ketë përkraje edhe për sektorët tjerë përpunus, do të thotë mishin, edhe për bizneset start-up, edhe start-up bizneseve, do të kemi orientim edhe të krijimi i mundësisë së ndërtimit të plantacioneve të reja për pemtë dhe perimet. Synojmë që kemi një mas të rëndësishme në stimulimin e hortikulturës, për shkak se kjo rritja për krajës e subvencioneve edhe për serat, po edhe për sipërfaqe të hapura, duhet pa tjetët që të shoqërohet edhe me ofrimin e përkrajës për grande, e duke marrë gjitha këto veprime që i përmenda për rritjen e subvenciones, ofrimin e granteve, ofrimin e mundësisë të pikave grumbulluese për krahin e agroturizmit, mandej edhe sektorin e qumshtit, mishit, teknologjisë që është nevojshme posaçërisht në kompletimin për fermerët, në pajisjen, do të thotë, për veprimtari bujqësore, gjithë këtë cikël, mendoj që do ta sjellë një mundësi edhe me qenë se rritja për krajës edhe në kategorinë e grante edhe në subvencioneve, ne vlerësojmë që do të shkojmë drejt një trendi të rritjes së prodhimtarisë vendore, e kjo pashmang shumë që të mandej ka efekt edhe në rritjen e të hyrave, edhe të tatimeve, po mbi të gjitha edhe të punësimeve dhe mundet me ndiku në mas të madhe edhe në formalizimin e ekonomisë që në sektorin e bujqësisë do shta është nevoja ma imediate. E pikat grumbulluese do të shkojnë në favor të kësaj. Unë personalisht si ministër mendoj që ne në të ardhmen duhet me pa mundësinë që orientimin e subvencioneve ta kemi më shumë mbi bazën e rendimentit sesa mbi bazën e sipërfaqes. Organizimi i ose mënyra e subvencionimit mbi bazën e rendimentit e eviton çështjet e parregullësive dhe ndoshta nuk ka nevojë shumë edhe për dokumentacion e shtesë të dëshmisë së veprimtarisë me të cilën ti fermeri e ndërmerr. Dhe në mirë po në fazën e të cilën jemi, ne nuk mund të bëjmë një tranzicion shumë të shpejt, për shkak se ne duhet të krijojmë para kushte që thjesht fermerët i krijohet hapësira dhe jo duke pas distanca të larta fizike për të plasu produktin e tyre prej fermës në pikën grumbulluese që është dëshmia më ndenë bi bazën që dhe ne duhet krijojmë standarte të subvencionimit. E qartë, flasim kretë në fund për listën guxa, pjesë e të cilës jeni jo, e cila u regjistru si parti tash së fundmi, ju aplikuat pikrisht me 14 shkort për regjistrim, pse zgjodhët 14 shkurtin? Po arsyeja, ne dëshirojmë që lista guxa në këtë rast tash më dhe zyrtarisht partia guxa, të shëndrohet në një subjekt politik që është historia e suksesit. Dhe kontributi dhe angazhimi jon, bashkë me Lëvizjen dhe Vendosin, në zgjedhjet e 14 shkurtit të vitit 2021 ishte shumë domethënëse për shkak se rezultati ishte impresiv për krajet qytetare ishte jashtëzakonshëm. Në këtë rast thjesht ne nuk kishim ndonjë datë tjetër më të përshtatshme, më të rëndësishme për shkak se krijimi i subjekteve politike ose veprimeve të tjera platforme politike duhet ta ketë edhe pjesën e pikës së referencës. Se ne pikë referencë kemi këtë rast datën 14 shkurt, me të cilën ne si guxa kemi dhënë një kontribut të unë besoj solid në arritjen e një rezultati çfarë ka qenë. Pashmang shumë se këtu nuk guxojmë të harrojmë që atëherë themelusja e listës guxa, edhe pse formalisht nuk ka rritje sotëshë, tashmë presidenti, janë këtë rast presidenti Osmani, ishte figura qëndrore, jo vetëm e listës guxa, por këtë rast edhe koalicionit që ishte në krye të ati informacione dhe në këtë rast ne kemi dashë që të bëjmë një ndërlidhje si pikë referencë për kontributin që ne kemi dhënë për atë rezultat e të cilin... Rezultatin e keni arrit, kujtja dedikojni, koalicionit apo listës, apo personit që e themeloj presidentës aktuale? Jo, rezultati është i gjithëve, dhe të pashmangë shumë ka qenë evidente që Lëvizja dhe Vendosin do t'i fitan të zgjedhjet, me apo pa ne, po unë mendoj që përkrahja në këtë rast ose sinergjia që u kriju... Dhe ju favorizoj këtë fakt juve si alternativ? Po besoj që... Bindja se vetvendosja do t'i fitoj zgjedhjet? Mendoj që gjitha matjet dhe sondazhet ka qenë e qartë që Lëvizja dhe Vendosin do t'ishte subjekti i parë politik në vend, por me gjithat personaliteti zonës Vjosa Osmani, edhe i formacionit edhe grupimit që ajo kishte për rreth, që në një mënyrë ose tjetër kishin objektivat edhe kauzat e përbashkëta bashkë me Lëvizjen dhe Vendosin,
Mandej sinergia që u kriju mes dy figura dhe personaliteteve me pëlqyeshmëri më të lartë qytetare në nivel të vendit, këta është presidentes Osmani dhe kryeministit Kurti, ka sjellë rezultatin me 50.28% në nivel të vendit. Ajo çfarë po duhet të them është që Lëvizja vendose do i fiton të zgjedhjet me as apo pa ne, por pa ne ka qenë... Po dhe figura e presidentes Osmani figura, ishte një impact i pa figura, diskutusha. Figura e presidentes Osmani, po dhe figurave tjera, këtë rast në rase përmendëm Donika Gërvallën, e cila në nivel të vendi bashkë me votën e diasporës ka dikun bi 70.000 vota në nivel të Kosovës, mandej edhe ne të tjerët, thjesht e ka sill një rezultat impresiv, edhe thjesht është bashkëdyzim i dy figurave personaliteteve e ne si këtu jemi... Bashkëpunimi i këtyre dy figurave personaliteteve, si po ecë koalicioni me Lëvizjen Vetëvendosje, sa është i rëndësishëm roli i partisë tashmë Guxo në këtë koalicion qeverisës? Po, roli subjektit Guxo është domethënës. Në esencë, ne si Guxo kemi presidencën e vendit, pavarësisht që presidentja nuk e ushtron dhe thot angazhimin në aspektin e politikës ditore organizimit partijak, ajo është i thore e respektimit të kushtetut të shmërisë dhe liqëmërisë, por nëse flasëm për partneritetin me vetëvendosja, atëherë po është e vërtet që ne si Guxo kemi presidencen e Kosovës, këtë rash presidenten Jos Hasmani. Ne kësish kemi pozicionin e zavendës kryeministës, ministrës punëve të jashtme, ministrin e bujqësisë, dy zavendës ministra, po kemi edhe 5 deputet në kuvendin e Kosovës. Partneriteti, do të thotë, unë mendoj që është partneriteti më i mirë i realizuar në periudhën e pas luftës, marë për bazë mënyrën e koordinimit dhe bashkëpunimit që e ka kryeministri dhe presidentja, po në këtë rast edhe ne si antar të qeverisë që vim nga lista Guxo, po edhe grupi parlamentar. Do të thotë ne kemi partneritet të shëndosh, her pas here mund të kemi edhe pikpame ose opinione ndryshe për temat caktuara të politikës ditore, po kjo përkundrazi do të thotë është një vlerë shtuar për demokracinë, edhe i kontribon edhe çësjes, edhe mënyrës së vendimarrjes, po pse jo edhe zhvillimeve të ngjatshme në vend. Ministër, disa ju kanë krahasu me alternativën e Mimoza Kusarit, se roli juaj në politikë si alternativë nuk do të jetë më i fuqishëm se sa për të mbështetur partinë më të madhe që synon pushtetin. Si përgjigjeni këtyre zërave? Po tash zërat disa kuptimin mund të kenë zërat e ndryshme, po çështja është që ne nuk kemi pikë referencë në kuptimin një subjekt politik të caktuar, qoftë ajo brenda se jashtë vendit. Mandej alternativa në sa nuk gabojmë jo çdo herë ka qenë pjesë e një subjekti më brenda vendit, por sidoqoftë jetë ne ambicet i kemë shumë më të larta sësa që jemi aktualisht. Ne synojmë që në për një interval kohor dhe thot para dy ditësh ne tashmë jemi të regjistruar dhe zyrtarisht si subjekt politik. Edhe në bivazën afateve kohore ne do të organizohem për këta 6 muaj në gjithë teritorin e Republikës Kosovës, ne realisht në shumicën e komuna vetëm se i kemi strukturat, për tash jemi në fazën kur do t'i formalizojmë, do të organizojmë kuvendës gjedhore, edhe ambicja jo në është që mas 6 muaj shenje të jemi të konsolidum në nivel të vendit, edhe me konsolidimin që të cilën ne synojmë, thjesht do t'jemi faktor shumë i rëndësishëm në skenën politike. Jeni parti, po jeni fraksion i LDP-s. Jo, ne nuk jeni fraksion. Jeni nda, faktikisht. Jeni grup që keni, i grupi të pak nashurve nga Lidhja Demokratike e Kosovës. A ka antarësime të reja nga elektorati, nga antarësia e LDK-s në listën Guxo në partin të uaj? Tani aktualisht, apo kam bejt aty ku ka njës? Jo, është rëndësishme që të qartësohët që nuk ka parti politike që është fraksion. Fraksionit funksionojnë zakonisht brenda për brenda partijet politike. Brenda për brenda, po fillimisht si fraksion, pastaj undohet si grup. Ka praktika, do të thotë në vendet e Evropës, kur dhe lejojnë fraksionet. Në është vërtet që shumica bërthoma e listës Guxo, do të thotë vije me backgroundin e personaliteteve që kanë qenë nga LDK-ja. Në këtë rast e flasëm për presidentin Osmani, Donika Gërvallën, mandej Haji Avdyli, po, juve, edhe shumë figurat e tjera, ne kemi të bengronde në angazhimin të në Lirën Demokratike të Kosovës, po themelimi i
subjekti politik Guxhan nuk ka për synim që të marrë vetëm elektoratin që vjen nga Lidha Demokratike e Kosovës, ose në që në fazat e caktuara thjesht ka qenë përkrahas i Lidhës Demokratike e Kosovës. Unë mendoj që shumë aktër, dhe ata që merren me analiza politike, po edhe aktër aktiv në subjektet politike janë duke bërë disa llogari gabim. E llogarit gabim që po i bëjnë disa parti politike është se nuk janë duke pa trendet në të cilët është niveli pjekurisë qytetarë në Kosovë. Qytetari i Kosovës në mos të madhe nuk është i prirë tashmë që ta ketë ndjeshmërinë ose lidhjen e hermetike me një subjekt politik ose me një slogan thjesht. Qytetari po vlerëson mbi bazën e rastit në rast. Ne kemi shumë edhe struktura, edhe përkras që në kaluarën ka qenë pjesë e përkras të Lidhës Demokratike të Kosovës, po kohë të fundit, po saqërisht, unë takoj numër të madh të qytetarëve të cilët fazat caktuara kanë përkrahë edhe partitë të tjera dhe që thjesht e shohin veten. Do të thotë e keni absorbuar më shumë grupin e të pakënaqshurve në mesin e qytetarëve. A mund thuhet kjo për po, subjektin tuaj sepse ishte një partije sa po themeluar, apo një alternative sa po themeluar, dhe duke pas parasysh hezitimet të qytetarëve për atë se çfarë platforme ofroni, cili do të jetë programi juaj. Po se cili subjekt politik synon që të arrinë përkrahje. E atëherë adresa e parë për mes cilës synon të arrinë përkrahje është kryesisht pakënaqësia aty një kategori të caktuar qytetare për një veprim të caktuar çoft qytetar ose për një subjekt. Në këtë drejtim, kuptimin ne si Guxha morë për bazë edhe votat individuale që i kemi mbrenda për brenda koalicionit në zgjedhjet e fundit, ka demonstruar që thjesht ne kemi pasur një besueshmëri të lartë, një besueshmëri të lartë qytetare. Unë ka vot komuna, në të cilën ka komuna, këtë rast komuna prej nga e kam bazën deleguese, kam arritë që të kem dikon ofër 40 ose mbi 40% e totalit të trupit të votuesve në Mitrovicë, që flet për nivel të lartë të besueshmërisë qytetare, e në nivel të Kosovës kam dikon mbi 25.000 vota. Për të arritë një nivel të tillë të besueshmërisë qytetare, normal që thjesht duhet ta ketësh pjesën e konsistencës, idesë politike, platformës, edhe guximit mbi gjitha, për shkak se edhe ideja... Çfarë partie jeni e djathtë e majt? Ne kemi orientimin, orientimin ideologjik. Ne nuk e kemi ndoshta edhe primar përcaktimin ideologjik, kuptimin si në radhë të parë, po në esencë në aspektet e dokumenteve strategjike që kemi hartu, do të thotë jemi këte pjesa e orientimit të qendrës së djathtë. Po megjithatë ne nuk besojmë që kjo duhet të jetë udhërrëfyesi dhe detyra e parë e angazhimit tonë partiak, për shkak se mendojmë që janë edhe shumë tematika tjera të cilat duhet me dhënë prioritet në angazhimin edhe të organizimit partiak edhe institucional, e ku ka shumë profile dhe personalitete që mund të më dhënë kontribut që jo domosdoshmërisht mundën me qenë edhe pjesë e besimit të krejt dogmatik të orientimit të djathtë. Mister, unë të faleminderit shumë që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim që bëm për temat e caktuara me cilat veç po preokupohet qytetari unë dhe që janë aktuale. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Do të çet intervistën me ministrin e Bujqësisë, Punëtarisë dhe Zhvillimit Rural, zotrin Vaton Pecin. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirëmbrëmje.